Shqiptarët kanë konsumuar 11 tona kulore me përmbajtje të elementëve kancerogjen, por sa duhet të shqetësohen të gjithë ata që e kanë konsumuar tashmë këtë kategori? Në lidhje me këtë dhe për të mësuar më shumë, ABC kontaktoi profesor Kaplan Sulaj, dekan i Fakultetit të Bioteknologjisë dhe Ushqimit në Universitetin Bujqësor. Ai tha se pasojat mund të shfaqen më vonë. Ekspozimi kryesisht i konsumatorit, por i grup moshave të vogla me oksid etileni, bën të mundur që të shfaqem më vonë fenomene të tilla toksike, të cilat në rastet e dozave të larta ose ekspozimeve të larta, bëhet fjalë kur një fëmijë ose një person i rritur ka konsumuar akullore me përmbajtje oksid etileni me një frekuencë të lartë. Janë ata persona që i pëlqejnë shumë akullore, dhe mund të kenë marrë doza të larta të oksid etileni që kanë qenë të pranishme në akullore. Shfaqet toksiteti kronik, shpeshe që shoqërohet me neurotoksicitet ose toksicitet të sistemit nervor, me rastet shpeshherë të fshekta, por që aq progresojnë me kalimin e kohës. Mëtej eksperti tregon se çfarë duhet të bëjnë ata që kanë konsumuar një produkt të tillë. Duhet t'jenë të rezervuar, sepse në mënyrë të paditur ata mund të marrin sasi të tjera të oksidit të etilenit, prandaj duhet të ndërpresin të konsumimin e akulloreve, kryesisht aty akulloreve të paketuara. Megjithatë, profesor Sulaj e ka një përgjigje. Nëse një person konsumon më tepër nga 3 ose 4 herë dhe 5 herë akullore në ditë, atëherë natyrisht që doza që merr është më e lartë dhe shprehja e toksicitetit është më e lartë. Në lidhje me konsumimin e akulloreve të ndryshme që aktualisht qarkullojnë në tregun shqiptar, eksperti këshillon që të evitohen të gjitha ato që janë me ngjyrë të theksuar.